në këto momente. Do të dia nga Heraldi, sigurisht u konsiderua Gjermania si një vend model për është o Suedin, kishte metodikën më efikase për përballimin e COVID. Si paraqitet situata në këto momente? Situata në momente nuk besoj se është kaq dramatike saç e bëjnë në media, sepse Gjermania është duke dhënë rreth 80% të GDP-së saj në mënyrë që të heqë pasojat e COVID, dhe sigurisht kjo pandemi e ka çuar Gjermaninë dhe konkretisht Berlinë në një situatë pa njohur për ta, dhe është një situatë që ata nuk janë mësuar të jenë me të, dhe thonë që ata jetojnë të ardhme, ata jetojnë të tashme duke menduar për të ardhme, kupton, dhe kanë minimumi një plan A, po me koronavirus ata nuk kanë asnjë plani për të nesërmë, dhe kjo gjë i çon ata në panik, më kupton? Dhe gjithsesi, përveç ndihmës ekonomike që shteti i ka dhënë në shërbim të çdo familje që jeton në Berlin, pa dallim a janë gjermanë apo janë të huaj, e thonë që ta them me krahasim reali, më konkretisht, ata çdo fëmijë në Gjermani, në Berlin, merr ka marr 300 euro, do thonë një familje që ka 2 fëmijë ka marr 600 euro si ndihmë ekonomike.